Përshëndetje të gjithëve që po na ndiqni në këto momente. Mirëserdhët në edicionin e radhës në Aktual, po ju paraqitemi nga Ulpiana, nga ky park i mrekullueshëm dhe i bukur. Dhe do të sot tema e cila do të diskutojmë është fermat urbane, kopshtet urbane, përfitimet nga ato dhe përparësitë, si dhe aktivizimi i komunitetit ose qytetarëve për të pasur një fermë ose një kopsht urban në kryeqytet. Për të diskutuar për këtë temë, ne kemi ftuar këtu drejtoren e Architect Festival, zonjën Kosovare Sadiku. Përshëndetje Kosovare, mirëserdhe në Aktual. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, Albrecht, gjithmonë kënaqësi me qenë me juve. Po ashtu, nga ona imediat kam edhe Adelina Jetin, e cila është përfituese e projektit, por edhe arkitektet në të njëjtën kohë. Përshëndetje Adelina, mirëserdhe në Aktual. Përshëndetje, fillimisht faleminderit shumë për ftesën, është një kënaqësi të jem këtu me juve. Kosovare, po fillojmë bisedën me një pyetje mjaft të përgjithshme. Çfarë përfshin Architect Festival këtë vit? Është edicioni i tretë që po mbahet dhe çka keni planifikuar të bëni me këtë festival kësaj dhe? Po atëherë në edicionin e tretë, vetë se kanë fillu punimet qysh nga muaj i prill, fundi i muajit prill dhe janë realizuar dy punëtëri. Punëtëria e parë ka qenë punëtëri të thotë hulumtuese dhe është bërë një hulumtim sa i përket lagjës Ulpiana, ndërsa punëtëria e dytë varësisht nga hulumtimi që ka ndalë, varësisht nga të dhëna që kemi marrë nga ky hulumtim, kemi fillu mandej me dizajnimin e kësaj hapësire. Sa i përket festivalit, në pjesën e parë hulumtuese është drejtu punëtëria nga profesoresha Elvida Pallaska dhe pjesa e dytë e punëtërisë për dizajnin është mentoru dhe është udhëheqës nga profesori Modest Gashti. Në këto punëtëri kanë qenë të hapura për aplikim, ndërsa përfitues të këtyre punëtërive kanë qenë student të arkitekturës, student të sociologjisë për pjesën e hulumtimit, arkeologjisë dhe inxhinier të ambientit. Këtu kanë qenë të student të prej bachelor deri në nivelin master, të cilët kanë qenë të përfshirë direkt të edhe në pjesën e hulumtimit ku i kanë taku komunitetin, kanë bisedu me ta, i kanë marrë nevojat e tyre për bazë, dhe të gjitha këto, pastaj kemi pasë diskutime publike, dhe diskutime edhe me persona me personave me aftësi të kufizuara, persona nga komunitetet, persona të verbër, në mënyrë që me pa eksperiencën e këtyre personave në hapësirat publike dhe cilat janë mangësit e këtyre hapësirave publike. Pavarësisht se a janë hapësirat të urbanizuara apo jo, atëre fillojmë dhe të jo në nivelin e vetëm urbanizmit, mirë po më të detajuar duke i marë për bazë, do më thonë, nevojat e qytetarëve, gjitha grup moshave, gjitha kategorive në këto hapsira publike, që të jetë të një hapsir sa ma e qëndrushme dhe të përmisoj cilësin e jetesës së banorve në përgjithësi. Dhe çka do të përfshi kjo tash konkretisht, ju jeni fokusuar në domethënë projektet që kanë të bëjnë me fermat urbane, kopshtet urbane ose më vi themi tokat të cilat do të mbillen me zarzavate ose dhe fruta. Tash nuk e di sakt si do të shkohet në detaje ky projekt. A mund të na flasësh më shumë për këtë çështje? Atëherë po, unë e kisha vënë një përmbledhje të shkurtë në fakt. Lejo të ndalem tek përkrasit ose mbështetës i donatorët e këti projekti. Këtë vitë të arqitek është në bajt në bashkëpunim me OSB-n dhe Komunën e Prishtinës, respektivisht me drejturinë e parqeve dhe hapësirave publike, dhe falenderojmë zonjën Dënika Qeta drejtorishën, e cila ka qenë në vazhdimësi do të thotë në koordinim e neve prej fazës fillestare kur është përzgjedh lokacioni, sepse kemi pas shumë të rëndësishme që të përzgjedhet një lokacion me prioritet për intervenim nga Komuna e Prishtinës. Dhe këtë e kemi bë, pra është lagja Ulpiana, dhe gjatë punimeve e përmendi që kanë dalë disa projekte, dhe në fakt shumë shpejt do ta kemi gjatë muajit tetor të publikuar gjithë punën që është bërë nga faza fillestare nga hulumtimi deri tek dizajnet të cilat janë propozuar nga vetë studentët, të cilët janë ekipa ulumtuese e cila ka punuar me një intensitet rreth 7 javë, ndërsa pas 7 javëve, domethënë, ka filluar me u përmbledh krejt në një raport ulumtues, të cilin do ta kemi në tetor edhe për publikun, edhe për komunitetin, domethënë, për lagjën e Ulpianës, për qytetarin përgjithësi dhe të shërbesi edhe si rast i mirë studimi edhe për lagje të tjera në ndërkohë. Në këtë raport janë përgjithë disa projekte dhe është bërë një plan i punës
një plan dinamik i punës për periudhën prej 1 deri në 5 vite. Pra, fillimisht këto dy projekte që ti përmende, Firmat Urbane dhe Këndin e Lodrave, janë projekte të shpejta. Këndi i Lodrave është për fëmijë me aftësi të kufizuara. Po. Për shkak që në Ulpian dhe jo vetëm në Ulpian, edhe në lagje të tjera, në Prishtinë, në shtete të tjera, po ashtu mungojnë këndet e lodrave për persona ose në fakt këtë rast për fëmijë me aftësi të kufizuara, respektivisht fëmijë me karroz. Prandaj këto dy projekte janë projekte të shpejta, të cilat do t'i shohim do të thotë gjatë këtij viti si rezultat. Mirë, po kemi edhe projekte të cilat janë afatgjuate deri në 5 vite. Prandaj është bërë një plan i punës, një plan i projekteve që me periudha të ndryshme, do të thotë që fillojnë nga një vit deri në 5 vite, cilat janë ato, kush janë grupet e interesit, kush janë palët apo targeti i këtyre projekteve. Ndërsa për firmat urbane, Adelina mundet më na prezantosh shumë më mirë. Adelina, tregona pak çka do të përfshin këto fermat urbane, çka është karakteristike kësaj, sepse koncepti ferm përfshin ndoshta edhe më shumë, edhe është shumë i gjerë, domethënë përfshin edhe kopsht, por në këtë rast na po flasim për kopshtet, të cilat do të mbillen nga vetë qytetarët. A është kështu ideja? Fillimisht kur kemi bërë pyetësorë në komunitetin e Ulpianës, se gjithë kanë pas qef që të keni pjesë socializimit, të gjelbrimit, ku gjithë mund ndodhë me pas një aktivitet fizik të përbashkët. Për ata, firmat urbane kanë qenë një mënyrë shumë interesante që mi kuadru të gjitha grupë moshat e personave të komunitetit Ulpianës edhe mi përfshin aktivitetet të vogla fizike. Firmat urbane kanë përfitimet e veta, ku ato ndihmojnë për shkak se ne jetojmë të rrethuar nga ndërtesat e larta, ato bën një balancim të klimës për rreth, bën një përmirësim të ajrit edhe të tokës, bën uljen e emetimit të dioksidit karbonit, mirë po është edhe një rast që është shumë e mirë për grup moshat e reja që të keni një lloj edukimi për ato që do të përfshin aty, sepse do të jenë për perimet edhe erëzat të cilat do të jenë të përmbajshme për të gjithë vitin. Për ata kemi, me qenë se janë për të gjitha grup moshat, janë menduar që t'jenë disa vazën nga materiali i drurit me dimenzione relativisht po, të cilët do të mbushen më dhe pastaj aty do të bëhet mbjellja atyre. Me qenë se pak në Ulpian është shpirtësia si një faktor, i kemi mendu që gjatë planifikimit të tyre ato të kenë dimenzione të ndryshme që mundën më implementu nga një vend tjetrin, vazhdimisht gjatë viteve mund të ndryshohen. Këto do të jenë me dimenzione nga më të ulta dhe më të larta, ku po ashtu do të përfshin edhe personat me aftësi të kufizuara, ku kemi bërë një pjesë që ti përfshin edhe ata, do të kenë një pjesë të tyrën ku janë posaçërisht për persona me aftësi të kufizuara, që edhe ata të ndjejnë pjesë e komunitetit dhe të kemi një mbarvajtje të mirë mes tyre. Këto kopshte tash, si i keni para pa këto ferma jo, që të bëhen për shambull dhe t'jenë përgjithësi të qytetarve, kush do t'i financoj, kush do t'i punoj, kush do t'i nisë realisht, kush do t'a bëjnë nisën e projektit, nëse mund të themi kështu? Fillimisht, arkitektët bashkë me OSBE-n do t'jenë financuesit dhe fillimi i punës do të bëhet nga ne, ku ne do të bëjmë planifikimin, implementimin e tyre. Mirë po më pas është ideja që për shkak se është përfshirje qytetarëve, të gjithë të kontribuim së bashku dhe të jetë një aktivitet i tyre, sepse në pyetësorë të gjithë kanë dashur që të kenë diçka të përbashkët dhe të përfshihen më shumë në komunitet, sepse ju mungon çastja dhe komunikimi mes grupeve të ndryshme, dhe pse ju të bashkohen në atë së bashku. Si është para parë, për shkak ku do të merrni bazën ose ato fidanet, a do të ketë për shembull drunj frutor, pem që do të mbillen apo do të ketë vetëm zarzavate dhe fruta për shembull që janë rënjord si drezat e boronicat apo ta dion, a keni se në projektin e dorë sigurisht i keni shkruar gjitha këto dhe i keni hedhë letër, po më intereson në çka do të fokusohen më shumë. Fillimisht firma urbane ndikon në biodiversitetin e bimëve, edhe për ata duhet të jenë përfshira të trija kategoritë, pem, perime dhe erëzat. Ne kemi bërë përzgjedhje fillestare të perimeve dhe të erëzave, për shkak se kemi menduar të jenë të sezonave që janë më të durueshme gjatë klimës së ndryshueshme në Ulpian, që të jenë më të rezistueshme, dhe për ata i kemi bërë së pari perimet e gjelbërta, të cilat dihen që janë më të forta në kushtet klimatike të Prishtinës. Për shembull, për cilat i keni fjalën, për shembull për spanaq, spanaq, lakra, sallata, po. Por rukolla, menta, masandej janë edhe këto domate, trangujt, pjesa e patateve, edhe fasulet i kemi pjesë, sepse disa do t'jenë nga toka, disa do t'jenë të varura, që të kejot një bashkëpunimi të dyjavë në mes tyre. Si të shkoj e procesi ujitjes si do të bëhet? Po, pjesa ujitjes normalisht që kërkon pak
kontribim të tyre, mirë po ne jemi duke punu ende në atë që të bëhet një infiltrimi ujit të marura të ripërdurur nga shtios edhe të bëhet për shkak se pjesa e Ulpianas i ka disa klimatizor të cilët e mbajnë një ujë aty brenda dhe mund të ripërdorët sepse ai ujë nuk përdorët për asë një asë dhe bëhet infiltrimi ti edhe dëmëso nuk ka humbje të ujit as pak për qytetin. Sësë është e ripërdorshme. Lokacionin e keni caktuar apo kjo do të vendoset në etapa? Për momentin janë dy lokacione të mendueshme, mirë po është një fazë që ende nuk është e konfirmuar nga ana e komunës, por për ata jemi duke punuar që ato vazot dhe ato implementime që do t'i bëjmë do të jenë të imobiliare që do të shkojnë në çdo cep që mund të shkojnë, do të janë të përshtatshme për çdo pjesë të pjerësisë Ulpianës. Pra mund të ndryshoj kudo që mund të implementohet. Kosovare, e pash, e shoh që ka një impenje mjaft të gjërë, do më thonë, në këtë projekt. Përveç Adelinës që do të bëj një realizim të një këti projekt, ja keni menduar që ta që do të gjasë 5 vjetë, keni menduar që të ketë përfitus të tjerë, lagjeve të tjera, dhe të përhapet kjo më shumë, dhe të bëtë krye shteti një farforme, ato hapsirat e gjelë për ta si të njajnë arave ose tokave të mbjela në fshat. Në fakt, neve veç jemi në fazën e përgatitjes së memorandum bashkëpunimit me Komunën e Prishtinës, të cilet ndër të tjera do të përkujdesen për pjesën e ujitjes dhe mirëmbajtjes nga drejtoria e parsheve dhe hapësirave publike, ata pastaj kanë të kontraktuar edhe holtikulturën, është do të thotë në këto projekte sigurisht duhet një bashkëpunim i mirëfillt edhe me institucionet dhe grupet të ndryshme, tu i përfshi edhe komunitetin edhe të rritë në profesion. Ndërsa sa i përket projekteve deri në 5 vjet, janë projekte të cilat në përgjithësi do të thotë janë të drejtuara institucioneve, në këtë rast Komunës së Prishtinës, e cila mandej me organizata dhe me bizneset lokale të cilët janë pashtu grupi interesit me shty për para këto projekte. Ne si organizat do t'i shëndrojmë brapa gjitha projekteve cilat kanë dalë nga kjullim tim për periudën 5 vjeqare dhe sigurisht qëlimi i arkitekut është që jo vetëm se të vazhdoj dhe me thonë edicionet vit pas viti, po edhe të ketë shtrirje sa ma të gjërë, pra mos në betim vetëm tek projekte të lagjës Ulpiana po dhe lagjeve tjera në përgjësi dhe qyteteve tjera, sepse neve dhe të thotë përveç Prishtinës, shtrihemi edhe në qytete tjera, prandaj ideja është të përfitoj komunitetit dhe të përfitojnë sa ma shumë edhe 3 pjesë marës që është e përmendit edhe jo. Unë kam parë për shumë nga për këto se kjo tem më ka fascinu. Kam parë në për qytete tjera të bashkimit të Evropian, po dhe shteteve tjera përëndimore, kam parë që firmat urbane bëhen edhe si për kulmeve të ndërtesave. A mund të bëhet një projekt i tillë, apo kërkon shumë investim? Sigurisht që mund të bëhet, mirë po para se me thonë ku dhe si mund të bëhet, duhet të realizojmë një hulumtim për këtë pjesë. Sigurisht që edhe do të thotë muret vertikale të gjelbërta dhe të gjitha do të thonë në një qytet të urbanizuar sigurisht që shfrytëzohen të gjitha mundësitë për të pasur hapësira të gjelbërta siç janë pra muret vertikale, fasadat të gjelbërta, mandej kulmet të gjelbërta, të gjitha këto janë projekte të cilat duhet të bëhen. Mirë po për këtë pjesë duhet fillimisht do të thonë me u bë hulumtimet edhe me dalë me projekte duke përfshirë edhe koston, sepse sigurisht që gjitha këto projekte kanë një kosto, duhet më pa edhe do të thotë sa janë të hapë por edhe institucionet lokale për me pru projekte të tila, komuniteti sa është i gatshëm, prandaj po filloj me firmat urbane, e sigurisht arkitektura e gjelbërt është ajo arkitektura bashkore, e cila duhet të promovohet sidomos në vende të urbanizuara, edhe në këtë rast në Prishtinë ku shohim shumë ndërtesa se so hapësirat e gjelbërta, prandaj këto janë projekte të kohës të cilat duhet të zhvillohen me urgjencë edhe në qytetin, në fakt kryeqytetin tonë. Ndoshta edhe në qytete tjera, sigurisht edhe qytete tjera janë mjaft interesuar, pse mos të kenë në kështu. Cili do të jetë roli këtyre firmave urbane, për shembull përfitimet, përparësitë, çka ofrojnë këto? Po, para shumë e përmendi edhe Adelina Majerit që duhet të jenë të thotë përveç se do të ketë mbjellura të ndryshme, ku qytetarët veti mbjellin ato, po edhe i shfrytëzojnë do të thotë mbjellurat e tyre, të cilat janë do të thotë produkte bio të shëndetshme, janë shumë të sigurta, organike. Mandej ata do të thotë marrin informata sa më shumë sa i përket të mbjellurave, krijojnë procesi, socializohen, shkëmbejnë informata me banorët e tjerë, me komshitë do të thotë në këtë rast, me banor pra të lagjës Ulpiana dhe në këtë formë do të thotë përveç mikroklimës urbane që
e përmendja Adilina, janë të thëtë disa përparësi që i ka kjo firma urbane. Po kryesorja ka qenë të thëtë që komuniteti me u socializu, sepse nga ulumtimi ka doa që ka nevoj për aktivitete tjera sociale. Po ashtu është bë një, dhe të t'i nëzirë disa dhojna, ku nështë shumicën e kohës janë të ullur në ullëset që i shumëm këtu prapa nesh, mirë po nuk ka ndo një interaktivitet ose socializim me banorët e tjerë, shumicën e kohës përfundojnë në telefon ose vetëm ullë, ndërsa ka nevoj për aktivitetet ndryshme fizike. Pra ndaj nuk mjaftë vetëm këto, ndoshta edhe për moshat e shtyra, por edhe për fëmijët do t'jenë aktivitet shumë i mirë fizik, i lehtë, por shumë i dobishëm. Edhe kjo çështja se e përmende çështjen e largimit nga telefoni, kjo ju duhet të gjithëve. Si ide keni menduar që të impenjoni një kategori të caktuar të shoqërisë apo mund të jenë aktiv gjithë qytetarët që e kanë afër atë kopsht të tyre? Në fakt është i hapur për të gjithë, sigurisht për të gjithë banorët. Mirë po të thotë e kemi pa në Lagjë në Lpjuana e kemi për shembull kandin e Shahut, ku të gjithë pensionistët i shohim shumë aktiv në atë kënd. Mirë po, çka për shembull për pensionistët, për gruat e papuna, për personat në fakt të papunë, sepse dim që papunësia është shumë e madhe për trit, për fëmijë, domethënë mundemi me pa është një imazh shumë i këndshëm edhe për qytetin, me pa gjyshrit me nipat, me mbesat, duke mbjell, duke i domethënë nëse mund të themi me edukun atë frymë që duhet domethënë me pa pas të mbjellura, duhet me qenë të kujdeshëm për ambientin e tyre, për komunitetin. Në këtë formë do të thotë ato të mbjellura edhe nëse nuk i shfrytëzojmë andaj munden me i dërgu tek kemi familje me asistencë sociale e informatat e tjera. Prandaj ka shumë, domethënë, raste ku shumë e rëndësishme që të përfshihen të gjitha kategoritë. Si ide mjaft e qelluar. E tash po flasim pak do me thënë, konkretisht, a do të shfrydzon hapsirat e lëna pasdore, apo do të përshamu do të shfrydzon një hapsir si kjo këtu, ku është kjo pjesë e the, që për të bërë një kopshti tilë, du të tjetë hapsir e rafshën? Po, ne kemi mendu që me qenë se shumica ato ka vena dhe të punuara ka fidane dhe bim, kemi mendu që ato pjesë cilat janë më të zbrazta, të pashfrydzuara dhe sepse faktori i fushë i firmave urbane ka qenë edhe siguria në lagje. Tek pjesor, personat shumë kanë pas nevoj për një ndjesi të sigurisë tek shtigjet, sepse pjesa që ka qenë e hapur dhe pa intervenime, ju ka japur një ndjesi ju sigurie. Pra ta firmat urbane dhe bën ato pjesë të zbrazora, të cilat kanë edhe shumë hapsir, pse jo aty të ketë edhe firmat urbane të cilat aktivitetet është edhe më lëshëm i punuar. Për mos me prish pjesën që është e punuar me lule, me fidane, kështu që tek këtë zbrazë. Edhe a keni menduar të, përveç atyre që përmendëm, a keni menduar të mbillni për shembull edhe dronj frutor afër ndërtesave dhe kush sepse ato si fidane kushtojnë më shtrenjtë se sa për shembull erza dhe zarzavat e tjera. Në planin fillestar kemi pasur edhe dronj, të cilët kanë qenë frutor, mirë po meqense planifikimi ka arritur që vetëm të ngushtohet deri tek firmat urbane për mundësisë së projektit, ne fillimisht do të merrem me pjesën e firmave urbane vetëm me pemperime toksore dhe më pas plani do të zgjerohet pastaj edhe tek pemët frytore. Adelina, jeti vetë në këtë projekt si përfituese apo ki edhe persona tjerë? Si për shkak se po flasim për një arkitekturë të gjelbërt, edhe një projekt goxha të madh për të realizuar. A kim mbështetje je vetë apo si përfituese apo kim mbështetje nga tjerë? Jo, kemi qenë një grup i studentëve, të cilët kemi qenë nga psikologjia, sociologjia, si edhe kemi pasur arkeolog, ku të gjithë së bashku kemi ndarë mendime nga fushat tona respektive dhe kemi arritur në një plan të përbashkët, ku të gjithë kemi marrë mendime dhe i kemi bërë të unifikuara. Shumë mirë. Po vazhdojmë bisedën. Kosovare është edhe një gjë tjetër. Do më dhe ne keni planifikuar që të keni edhe lotra për fëmijë me nevojat veçanta. Në fillimisht po flasim për studimin që e keni bërë dhe çka keni nxjerrë si konkludim. Pse është menduar të bënë lotra për fëmijë me nevojat veçanta? Atyre, për njëve ka qenë shumë rëndësishme se në qëfar do hapsire që përgjidhi me trajdu me qenë të përfshirë këj grup i personave. Pra ndaj, dhe të tjenë marë përvoja të ty në qoftë në levizje, në pjertësi, qoftë në hapsira publike, në ndërtesa publike. Duke fillu prej njësis tyre të banimit, dhe të tëtë në lagjit e tyre, mund të ketë, dhe më thunë, diri tek ashensori ka disa shkallë, po nuk ka rampa. Dhe më thunë, kjo është pengesa e partë cilën e hasin këta persona. Mos flasim pastaj tek institucionet publike për me ndjerë, dhe shta dokumentet bazë që janë të nevojshme për se cilin individ, kanë vështërsi tek ato hapsira. Pastaj, lëvizja në hapsirat publike,
vështërsohet, qoftë për shkak të pjerësisë, qoftë për shkak që në këto këndë të lodrave, në këto parshe, do të thotë, këndet e lodrave janë standarde, pra, do të thonë për të gjitha, mund t'i hasim në gjitha parshet e komunës e Prishtinës, janë format të njëjta, janë lodra të njëjta. Do të thotë, në këtë rast nuk është që është planifikuar një kënd i caktuar për me i përfshi këta persona me nevoja të veçanta, këta fëmijë fillimisht do të thotë, të cilët në të ardhmen do të jenë të rritur, do të thotë të keni fëmijë të njëjtë, të jenë të barabartë me gjithë fëmijët dhe të shijojnë do të thotë qëndruarit në hapësirë publike ngjajshëm siç e shijojnë edhe fëmijët e tjerë, do të thotë grup moshës së tyre, bashkëmoshatarë të tyre. Prandaj tentojmë që në lagjën Ulpiana, i cili pra është rast studimi në këtë edicion, të përfshihet do të tek këndi lodrave edhe lodra për fëmijë me nevoja të veçanta, fëmijë me karroca, ku do të thotë ato kanë dimensione tjera sigurisht. Të kemi platforma të tilla që fëmijët me karrocë do të të hyjnë në pjesën e lodrave dhe të jenë do të thotë sa më të përshtatshme. Dhe keni menduar ndoshta edhe për shkak të infrastrukturës, sepse edhe të disa nga lodrat edhe të cilat mund ata të shfrytëzojnë, nuk ka infrastrukturë për shkuar për shembull me karrocë aty tek ajo. Po flas për infrastrukturë për ato platot që ju duhen, për shembull ja këtu tek shkallët, nëse dikush do të vi këtu me karrocë, nuk ka se ku të shkojë. Ka vetëm shkallë. Pikrisht, ndërsa për këta persona me karrocën këtë rast, duhen të jenë do të rampa në lagjën Ulpiana. Fatmirësisht do të janë rampa të tilla në këndet të caktuara, jo në gjithë ato pjesët. Mirë po në ato do të hapësira, ata mund të shohasin deri tek këndi i lodrave, i cili në këtë rast gjendet prapa nesh, është një hapësirë e rrafshët, mirë po duhet të kombinohen do të lodrat specifike për fëmijët me karrocë. Në kjo është ajo ideja, ti kthemi edhe njerë arkitekturës së Gjelbërt, po më intereson ky projekt, me të thonë të drejtën më fascinoj, më duk shumë ideje mirë dhe kam pa që në për shumë qytetet të botës e bëjnë këtë gjë dhe më duk shumë e dobishme, sidomos për krye qytetin i cili nuk ka dhe shumë fshatra afër dhe pse ka të regje shumë, por si projekt mjaft impenjues dhe për qytetarët, por edhe shumë i dobishëm. Kur do të filloj të realizohet? Kur mund të presim frutet e para të këti projekt? Pyetje shumë e mend në fakt. Neve në këtë fazë pra jemi në dizajnimin ende detajizimin e projektit, pra i tha detajet Adelina paka shumë dimensione, çfarë frute do të ketë, si do të jetë forma e kubeve të në fermën urbane, mirë po sa i përket do të thotë projektit, neve duhet në momentin që bëhet publikimi i gjithë raportit dhe këto dizajne të jenë në duart e qytetarëve, atëherë duhet të jetë edhe një diskutim publik, ku i takojmë qytetarët e lagjës Ulpiana, u prezentojmë dizajnin, marrim feedbackun e tyre, rekomandimet, sa ata janë të kënaqur ose në cilin lokacion do ishte më përshtatshme sipas tyre, pasi që ideja është që komuniteti të jetë sa më aktiv, të jetë vendimarrës, sidomos për hapësirat publike ku ata janë të thotë përfituesit ose shfrytëzuesit e këtyre hapësirave, janë hisedor. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme të thotë që fillimisht të bëhet një diskutim publik me ta. Ky projekt do të implementohet, do të thotë maksimumi si deadline, si limit kohor që kemi, është do të thotë nëntori. Do të thotë nga tetori deri në nëntor presim implementimin e këtyre dy projekteve, janë projekte të cilat do të thotë mbyllen në këtë vit, ndërsa prej nëntorit e tutje, deri në vitin e ardhshëm, neve do t'jemi gjatë gjithë kohës në mbikëqyrjet e tyre, do t'i asistojmë banorve për çfarë do pyetje dhe nevoje që mund të kenë në mirëmbajtje, në mbjellën, apo çfarë do informate tjetër që do ju duhet rreth fermave urbane dhe jo vetëm. Adelina, me që je arkitekte, a mundesh me më thonë arkitekte, tash po flasim për një arkitekturë të gjelbërt, për këto kopshte mjaft interesante. A mund të më thuash për shembull, nëse nevojit, sepse sigurisht unë mendoj që produktet e para nga këto kopshte do të mund të merren në pranverë tutje, sepse në pranverë ato lëzojnë nga ato që më thaj që do t'i kultivoni. Një pyetje, ajo që ka për më intereson mua është, më pranverë kur të filloj kjo të zbatohet, a do të jesh në mbikëqyrje të projektit dhe a do të kesh mundësit nga të regosh se si të rje dhe gjithë projektit dhe pastaj, talim një intervjist që nga tash për nga ku. Po, së bashku me grupin e gjithë do t'jemi të përfshim deri në përfundim të projektet, në mënyrë që të gjitha planifikimet shkojnë ashtu si që i kemi nduar deri në fund, t'jemi të përfshirë edhe me komunitetin, të shikojmë nëse mund të përmisojmë diçka, të avancojmë diçka. Mirë po, fillim është do të bëhet në pranverë, mirë po i gjithë dizajnimi dhe ato do të implementimi i ideje do të bëhet deri në nëntor. Do të mundohemi që vazët e menduara
që i kemi menduar me thellësi të ndryshme, varësisht nga rënjet e bimëve të kryen tani, që të jemi shumë të më të gatshëm për pranverë, që tamam në kohën e duhur të bëhet më një herë mbjellja e tyre. Edhe pastaj do të shohem. Ato do të jenë, domethënë vaza jo, vazat vogla, po do të jenë si shtretër të ngritur me drujnë për rreth, apo në formë drejt këndshit. Vaza të ulta, të cilat do të jenë për ato bimë që i kanë rënje më të mëdha dhe janë më të rënda. Vazat e ngritura në këmbë do të jenë për erza, për gjëra fruta të vogël, të cilat i kanë rënje deri në 30 cm. Pavarësisht nga bimët që i kemi përzgjedhur, i kemi menduar dhe modelimet e vëllimeve të tyre specifike. Për ato peshat e rënda do të lëmë në tokë dhe ato pjesët e ngritura do të jenë edhe për ata persona që nuk mund të ulën, domethënë për grup mosha të ndryshme të cilat do të punojnë atë. Domethënë i pas keni menduar gjitha edhe grup mosha të cilët do të jenë të përfshirë. E tash nëse ju paraqitet pse Lagja Ulpiana nuk është kaq e nuk është e vogël që të bëhet një kopsht i tillë ose dy ose tre. Nëse ju paraqitet nevoja dhe ka kërkesa për të bërë më shumë kopshte, si do t'ja bëni? A keni menduar këtë çështje? Normalisht që nëse rritet në dëshira dhe nevoja për firmat urbane, ne jemi plotësisht të hapur që të reorganizohemi si grup dhe të kontribuojmë sa më shumë për komunitetin ton, me qenë se për atë edhe ne jemi duke studiuar arkitekturën që t'japim popullit ton, mirë po do të reorganizohemi si për të zgjeruar mundësit tona vazhdimisht. Kosovare, kjo është pyetje edhe për ty. Nëse për shkak këtu nuk pian thonë këta, siç e ka kjo punë vetëm me një kopsht dy, edhe ne të tjerë po dojmë se po na pëlqen. Çfarë do t'ja bëni kësaj? Atëre, kjo do të ishte shumë e mirë se neve presim feedback-un e qytetarëve, edhe sigurisht që ne punojmë domethënë për këto feedback-a, këto domethënë informata, këto nevoja e qytetarëve, sepse ideja është të thotë që Architect Festival dhe Joali fokusohen në hapësirat publike, pikërisht për komunitetin. Prandaj neve do të jemi në bashkëpunim të ngushtë me komunitetin dhe i mirëpresim dhe ajo është dëshira jonë që ata të jenë të interesuar për më shumë firma urbane. Po ashtu, ne po flasim për një kohë krize, domethënë është një krizë globale në aspektin ekonomik, financiar, qoftë me energji elektrik dhe qoftë edhe me sferat e tjera, por po flasim për përfitime nga këto projekte. Sigurisht që ka më pas interesim të qytetarëve, si a do t'ju përgjigjeni, a do të arrisni bashkëpunimin, a do t'i arrisni edhe implementimin ose idetë me projekte të tjera? Me shumë kënaqësi, neve vazhdimisht do të jemi në krimin e projekteve tjera, në planifikimin e projekteve tjera, neve vetë se kemi filluar planifikimin edhe për vitin e ardhshëm të festivalit, kështu që gjatë gjithë kohës neve i kemi kontakt, do t'jemi në vizitë me gjithë grupin punus, kështu që do t'jemi gjatë gjithë kohës afër nevojave të qytetarëve dhe sigurisht me shumë kënaqësi neve do vazhdojmë projekte tjera. Dhe jo vetëm Lagjën Ulpiana, edhe pse Lagja Ulpiana ka më shumë hapësirë, më shumë banorë, më shumë dështa nevoja për firma urbane, po do shtrihemi edhe në lagje tjera. E tash, qasim edhe për një qështja, a mund të përmbledhim komplet edicionin e tretë të Architect Festival, të në thush, qka, se sigurisht pytjet ishin të shumëta, por nuk e di, a i diskutuam të gjitha dhe a i përmbledhim gjitha ato që farë mund të presim nga kjo edicion. Po, pra, do të është ndarë në dy faza projekti. Në fazën e parë kanë qenë pjesa e hulumtimit dhe dizajnit dhe faza e dytë është faza implementimit. Me të dy donatorët, edhe Komunën e Prishtinës edhe OSB-n, jemi do të thot gjatë gjithë kohës në takime të ngushta, takime të shpeshta dhe punë intensive me gjithë ekipën e arkitekut, të cilët janë duke bërë punë intensive. Dhe çka pritet së fundmi do të thot është publikimi i raportit edhe implementimi i projekteve për këtë edicion. Nuk ka mbetë edhe shumë ujë deri në përfundim të vitit, kështu që do vazhdojmë me punën intensive që kemi pas. Përveç do të thot muajit gusht ku e kemi pas në shkëputje për pjesën hulumtuese, nuk kemi qenë të thot në teren. Shtatori na ka gjetë prapë të bashkuar, prapë në teren, prapë me komunitetin dhe së shpejti do të thot edhe implementimin e tyre do ta kemi dhe do të kemi kënaqësinë t'ju kemi aty prezant. Atëherë, po e lëm që ta vazhdojmë intervistën me projektin konkret dhe të shohim se sa janë të kënaqur edhe qytetarët nga ky projekt. Adelin, a kemi shtu diçka për fund për projektin? Jo, të gjitha pikat i tregoj edhe Kosovarja, mundëm të përmbledhim si një historie të përbashkët, e ka qenë një kënaqësi shumë të jemi në mentorimin e Kosovarës të Modezi dhe Elvidës, të cilët kanë qenë aty për çdo hap të ne, kanë dalë në teren me neve dhe na kanë ndihmu shumë si grup, prandaj isha mirënjohëse që kam qenë pjesë e një projekti të tillë dhe më vjen mirë që për një kaos të kaq të mirë kam qenë prezente.
Ishte knaqësia Adelin që u patëm në intervistë dhe ty Kosovare, ishte knaqësia që u patëm në intervistë. Faleminderit për informatat, faleminderit për kohën që ndatë për shikuesit e RTK-s. Edhe për ne ishte knaqësi gjithmonë të jemi në emisionin e juaj dhe një intervistë kaq e këndshme mëngjesit, po shpresoj që kemi përcjellë edhe tek publiku dhe i mirpresim të jeni sa më aktiv në këto hapësira. Faleminderit Ener. Atëherë ishte kjo e tëra për këtë edicion të aktuale ku diskutuam për fermat urbane, kopshtet urbane apo hapësirat publike se si do të shfrytëzohen ato nga vetë qytetarët për përfitimet e tyre dhe për aktivitet fizik ndoshta edhe për aktivitetet shëndosha në komunitet. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, mirupafshim. Thank you.